Nga kufiri me Shqipërinë në Qafthan, kanë hyrë 20 shtetas Ukrainës. Ata kanë bërritur në Shqipërinë nga pika doganore Qafthanës gjatë 3 ditëve të fundit. Burime nga policia kufitare bëjnë me dje, sa ata kanë udhëtuar të vetëm ose së bashku me familjet, por nuk kanë kërkuar ndihmë apo strehim nga autoritetet shqiptare. Mësohet se shtetasit nga Ukraina kanë udhëtuar drejt zonave bregdetare, ku kanë edhe apartamentet e tyre. Ndërkohë një çift ukrainas mësohet të jetë vendosur në qytetin e Pogradecit. Ata kanë kërkuar në disa banka të nivelit të dytë të hapin llogari bankare për të tërhequr para, por e kanë patur të pamundur pasi nuk kanë leje qëndrimi.